hotin, djalin e veprimtarit u këshin hotin njërësh edhe ish deputeti Republikës e Kosovës. Zotri Hoti, përshëndetje nga studio ATV, studio e direktit. Përshëndetje dhe juve, faleminderit shumë për lidhjen. Atëherë, një përshtypje e parë rreth këtij emërimi, natyrisht fokusi i madh edhe kryeministri Kurti e kishte shkruar se kjo çështje tregon se gjithçka është përtej politikës, një emërim interesant i juaj në këtë pozitë që natyrisht është një ndjenjë e shtuar edhe për juve, duke e ditur se edhe ju keni familjarin gjithsesi babain ende të zhdukur që nga 99-ta. Po, faleminderit shumë. Unë në fakt jam përgjigjës ftesës së kryeministrit dhe sot e kam marrë vendimin për të kryesuar Komisionin Qeveritar për Personat të Zhdukur. Ndërsa kjo pjesa tjetër që ndërlidhet me politikë, kryeministri e ka e cek shumë mirë, po dhe po e cek edhe unë që kjo çështje është komplet humane dhe nuk ndërlidhet me çështjet e programeve politike, partive politike. Dhe unë falenderoj kryeministrin që e ka mirë kuptuar gjë të tillë. Që t'jem aty pavarësisht faktit që nuk jemi të njëjtën parti politike. Unë mendoj, sepse kryeministri mund të folë për veten e tij, po unë mendoj që kryeministri e ka parë një gjë të tillë duke u bazuar edhe në përvojën personale, familjare, që kemi çtukur babën tash 22 vite, po edhe në përvojën time institucionale që janë më shumë se 12 vite. Dhe ka vendosur që të membrojë një pozitë të tillë. Po si ishte takimi me kryeministrin Kurti dhe cilat ishin reagimet e PDK-s lidhur me këtë pranim të kësaj pozite? Dhe a ishte gjithsesi iniciativa e kryeministrit Kurti që t'ju vendos në këtë pozitë?